Konsumatorët në zonën e spitalës do të përballen gjatë këtyre ditëve me probleme në furnizimin e ujit të pishëm. Njoftimi vjen nga ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve Durrës. Sipas UKD, shkaki i këtyre anomalive janë ndërhyrjet që po bëhen aktualisht në këtë zonë nga firma zbatuese e punimeve për rehabilitimin e rrjetit shpërndarës të ujit. Projekti për rrjetin e ri shpërndarës ka si qëllim furnizimin e kësaj zone me ujë pa ndërprerje përgjatë 24 orëve. Për këtë arsye, Ujësjellës kanalizimeve Durrës kërkon mirëkuptimin e qytetarëve pasi kjo situatë është e përkohshme.